Tash ti i ki dy zgjedhje. Ose kallëzom kush je ti, ose jeta e dy personave që ti i don varet prej teje. Pse nuk po më vran mu? Vraje. As nuk kam çka të kallëzoj ma shumë. E as nuk po du me i marrë në qafë ata dy njerëz, që nuk po e di as kush janë. Jo, me të vra ty ti knaqesh. Fol kush je, ose ata dy persona nuk kanë me jetu ma. E ti ki mi pas në qafë në këtë botë edhe në botën tjetër. Kush more ata? Ata fëmija që rrinë te Xhaferi. Ai Mali edhe ajo Feridja. Jo, zotni. Me sa e di unë Malin e kam vra. E kam vra atë ditë kur më kanë marrë mu çetnikt. Ai ka dosht me më pshtu mu, po ata e kanë vra. Ai nuk është gjallë. Kot po munohesh me më shti n'gjynah mu. Mu s'më dhem zemra për juve. S'më dhem zemra për asnjë shqiptar. E që ta dish ti, ata dytë janë gjallë. Edhe djali, edhe çika. E tash varet prej teje. Nëse flet kush je, ata kanë me jetu. Po nëse nuk kallxon, ata nuk i çel Agimi. I ki 5 minuta kohë. Fol! Po, po flas. Veç edhe ti me ma dhonë fjalën, edhe pse e di që nuk e mo, që nuk ki m'ju bo keq kurgjo, as Malit e as Feridës. Fol tash, se sigurisht që e maj unë fjalën teme. Unë nuk jam Isa e Xhaferit. Unë jam motra e Mujës. Nashta ja keni zonin. Është krahu i djathtë i kapedan Ramizit. Edhe emni jem nuk është Dalinë. Është Afërdit. Qysh?